Ju përshëndet sërish të gjithve, zonja dhe zotrin, do t'jemi me mua si për arbitrin dhe në këtë pjesë të fundit të ABC Live. E kemi nisur që në fillim të ABC Live ditë në sot me se çfarë do ndodhi me personat e arrestuar gjatë protestës së 8 janarit në selinë e Partisë Demokratike. Ermal Via është gazetari i cili ka ndjekur hapas hapi këtë proces, se çfarë po ndodh dhe në fakt në këtë moment e ka përfunduar seanca për 23 nga 34 personat e arrestuar. Ermal, të përshëndet sërish. Çfarë po ndodh, ka përfunduar seanca, kanë hyrë personat e tjerë të mbetur dhe cilat janë pretendimet e palëve? Në këto momente në fakt ka filluar seanca për 11 personat e tjerë, të cilës si pas prokurorisë kanë qënë në ambjendet e godinës e selisë të Partisë Demokratike, ditën e 8 janarit, kur edhe personat e tjerë pra mbështetësit e Zotit Berisha, fillimisht si pas prokurorisë kanë qëlluar me sendet forta drejt godinës. Në momente që pak minuta para sene të bënim raportimin si bora, në fakt është ka ardhur këtu në ambjendet e gjykatës edhe sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, Zotit Gazmend Bardhi, pasi gjyqtari Arben Micko, pasi përfundoi seancën për 23 personat e parë, një seancë e cila nisi në orën 10:30 minuta të ditës së sotme dhe ka përfunduar rreth orës 12:30 minuta. Më pas rreth 30 minutash pushim, tashmë është njoftuar që do të fillojë seanca për 11 personat e tjerë, të cilët sipas prokurorisë kanë qenë persona që janë gjendur në ambientet e brendshme të godinës dhe më pas kanë qelluar me sende rrethanore rreth në drejtim të personave protestues me zgjidhjen e 8 janarit. Tashmë do të jetë seanca për 11 personat e tjerë ku prokuror gjyqtari Arben Micko do të dëgjojë kërkesat e prokurorisë dhe më pas në përfundimin e të seancës së këtyre 11 personave do të jetë në një vendim, pra do të jetë gjykata që do të vendosë mbi fatin e 34 personave të arrestuar. Në seancën e zhvilluar me dyert të mbyllura në fakt, ku prezent kanë qenë vetëm disa deputetë të Partisë Demokratike dhe antarë të Komisionit të Rithemelimit të Partisë Demokratike, personat të arrestuar kanë mohuar akuzat e prokurorisë. Po thuaj se shumica e tyre kanë pretenduar se kanë protestuar në mënyrë paqësore në ambientet e selisë Partisë Demokratike me zgjidhjen e 8 janarit, por prokuroria, siç e përmenda në fakt, për shumicën e tyre ka kërkuar hetim në gjendje të lirë, ndërsa vetëm 5 persona është kërkuar masa e sigurisë arrest shtëpie. 4 prej cilëve në fakt janë mbështetës, le të themi, të Zotit Basha, ndërsa vetëm një tjetër është personi i cili ka qenë në godinën e Partisë Demokratike, ndaj të cilit është kërkuar masa e arrestit me burg. Në përfundim të dy seancave do të jetë, siç e përmenda, gjyqtari Arben Micko, i cili pritet të dalë me një vendim sa i takon kërkesës së prokurorisë për 34 persona të arrestuar në lidhje me protestën e zhvilluar në 8 janar. Ermal, të faleminderit. Nëse ka zhvillime të tjera dhe kur të përfundojë seanca, mund të kërkosh linjën dhe të rilidhemi sërish bashkë.